Të nderuar shikues, vazhdojmë të jemi në transmetim të drejt për drejt në televizionin publik të Kosovës me emisionin special me rastin e shënimit të 20 vjetorit të hyrjes së forcave të NATO-s në Kosovë dhe çlirimit të vendit. Me ne në studio tani është profesori i shkencave politike, zoti Afrim Hoti. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. 20 vjetori i çlirimit të Kosovës dhe hyrjes së NATO-s në vendin tonë. Si e cilësoni këtë ditë? Kam përshtypjen që tashmë është fakt notor, jo vetëm për mua, por për secilin qytetar që 20 vjetori dhe vetë procesi i shtetbëmjes ose i pavarësisë Kosovës paraqet njërin ndër ngjarjet më të rëndësishme në historinë tonë të re. Dhe kjo bëhet ende më e mirë, më e bukur si ditë ose si datë të shënuar për faktin që rruga e Kosovës ka krijimi ose ka shtetësia ka qenë vërtet shumë e komplikuar. Faktorët të cilët kanë qenë të implikuar po ashtu në këtë proces kanë qenë të kaluar, janë sot dhe me shpresë do të mbeten edhe në të ardhmen faktorë përcaktues të fateve të kombeve të lira. Prandaj sa herë që vije kjo ditë, në këtë rast në 20 vjetorin e pavarësisë Kosovës, mendojmë për miqtë tonë, mendojmë për shumë breza të cilat kanë sakrifikuar domethënë për këtë ditë. Dhe të njëjtën kohë bëhemi më koshient për të ardhmen e vendit, në radhë parë për të ndërtuar një sistem të vlerave të tillë çfarë kërkon bota perëndimore, dhe për përgjegjësinë dhe obligimin tonë që gjeneratave dhe brezave të ardhshme të krijojmë një bazament të fuqishëm, një shtet të konsoliduar, krah për krah me shtete të tjera përparimtare të botës. Kishim sot aktivitetet e shumta që u shënuan me rastin e kësaj dite. Pjesëmarrës ishin ish presidenti Clinton, ish sekretarja Albright dhe generali Clark, ishte Palmer dhe po ashtu zyrtar të tjerë ndërkombëtar që ishin vendimtar në vendimin për ndërhyrjen e forcave të NATO-s në Kosovë. Pam një numër të madh të qytetarëve të cilët priten me duar trokitje dhe brohoritje. Si ju duken gjithë këto pamje sot? Spektakolare gjithsesi, por më shumë se sa pamje spektakolare, mendoj që përbërja e delegacionit, në veçantë i delegacionit amerikan, jep dhe duhet të shihet nga një dimension shumë interesante. Kam fjalën këtu për ish presidentin Clinton bashkë me zonin Albright. Dhe zotin Palmer që për mua në kupton që SBA-ja e dikurshme ose e para 20 vitesh bashkë me nomenklaturën ose establishmentin aktual janë në mbështetje të shtetit dhe të pavarësisë Kosovës, sepse kjo rrugë, siç tashmë është krejtësisht e ditur, është vërtet ka qenë shumë e komplikuar dhe deri në disa pika mbetet e tillë, por sidoqoftë rruga ose ecja përpara e shtetit e Republikës Kosovës krah për krah me Shtetet Bashkuara të Amerikës bëhet shumë më e lehtë, bëhet shumë më domethënëse, bëhet shumë më e përgjithshme për faktin që tashmë edhe në kuptimin politik, po edhe në kuptimin e trajtimit akademik, Shtetet e Bashkuara paraqesin simbolin e demokracisë liberale, vendin shembull të respektimit të drejtave të njeriut dhe të proceseve demokratike, dhe besoj që Kosova definitivisht është e bekuar që ka një partner strategjik si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por se mendoj që të njëjtën kohë ka për obligim njerëzor, moral, politik, strategjik, qytetar tjera, që t'i del në mbrojtje, që ta kultivoj dhe matutje dhe ecjen e saj ta ketë bashkë me SBA-n. Pam emocionet që shfaqen si presidenti Clinton dhe sekretarja Albright. Sekretarja Albright gjatë kohës kur u bë zbulimi i bustit e saj, po ashtu Clinton gjatë kohës sa qëndroi tek shtatorja e tij, ishin të emocionuar me atë çfarë ka bërë populli i Kosovës për dy liderët e mëdhej amerikan. Pam shtrëngim duarsh me qytetarët e Kosovës, një afërsi e madhe e tyre me qytetarët e Kosovës dhe po ashtu shprehen mirënjohje për gjithë këtë raport që Kosova ka me SBA-n. Duhet vazhdohet edhe me tutje ky bashkëpunim edhe në të ardhmen? Teksa shihja, domethënë skenet e sotme, u ktheva pak në retrospektiv dhe më kujtohet në librin e tij ish presidenti Clinton. Shkruan që democracy is not a rose, is not rose, is not rose, që në gjuhën shqipe i vije që nuk është gjithë një lule. Nuk është gjithë një trëndafil, në kuptimin që jo gjithmonë rruga e ecjes së kombeve dhe të njerëzve është e drejtë, dhe se kjo rrugë normalisht në raste të shpeshta din që të përballë me sakrifica të ndryshme,
me problematika të ndryshme, të cilat shtetet dhe kombet normalisht janë gjendje që ti te kalojnë ato. Në rastin e Kosovës mendoj që kemi të bëjmë me shembullin më eklatant, sepse shteti dhe kombi normalisht nuk kanë qenë para një sfide do si do, ose një problematike me të cilën të gjitha shtetet sot, jo vetëm ato të zhvilluara, por edhe të pazhvilluara, dhe secili shtet përballet. Në rastin e Kosovës po e cek edhe një herë që gjithë problematika ka involvuat parimin ose atë sintagmën të jesh ose të mos jesh, dilemën hamletiane pra. Dhe mbi këtë bazë në tokë Zoti dërgoi disa autoritete, disa personalitete të udhëhequra nga presidenti Clinton dhe sekretarja Albright, që jo vetëm në kuptimin teorik pra ta krijojnë një shtet, por ta ruajnë qenjen dhe mushtin e një kombi të tërë i cili në mënyrë të drejtë për drejtë po i kanos është shfarosja. Mbi këtë premisë, mbi këto argumente, mendoj që trajtimi ndryshëm është i pa kuptimt, ose trajtimi i këtyre autoriteteve, madje edhe si perandor, mendoj që është i pa alternativë. Jo vetëm për presidentin Clinton, por edhe për gjithë qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qeverinë që dikur udhëheqte presidenti Clinton. Ato aktuale dhe në të ardhmen, populli i Kosovës jashtë borxhli, duhet të jetë mirënjohës dhe duhet gjithmonë t'i gjunjëzohet dhe ta ruajë autoritetin e saj. Ne sot gjatë gjithë ditës në transmetimet drejt për drejta kemi sjellur tek shikuesit deklaratat e para 20 vjetëve të ish presidentit Clinton, ish sekretares Albright, ish kryeministrit Tony Blair dhe po ashtu gjitha zhvillimet që kanë ndodhur në atë kohë deri te marrja e vendimit për ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë. Mund t'i kujtojmë pak para 20 viteve, si e keni pritur dhe a mendoni që është bërë veprimi më i mirë i mundur për të gjithë ne që të shijojmë lirinë? Definitivisht mund ta kujtoj secilën ditë, madje edhe secilin moment, sepse po flasim për një periudhë që për mua është krejtësisht e kujtuar, domethënë mbaj qartësisht në mendin, nga se kam qenë në kohën time të studimeve si student, në të njëjtën kohë edhe si argat ose si pjesëtar në ushtrinë çlirimtare të Kosovës, e cila, domethënë, po bënte të pamundurën bashkë me gjithë popullin e saj, domethënë që të gjente një modalitet ose një rrugë për të arritur gjerë një pjesë e diellit që padyshim edhe ne meritonim si banor më të vjetër të këtij trolli, të këtyre trojeve tjera. Mënyrat e krijimit të shteteve aso kohe, domethënë edhe në kuptimin teorik shpjegoshin me terma të ndryshëm, duke filluar nga dekolonizimi, duke filluar nga shpërbërja e federatave tjera, të cilat Kosovën e kishin lënë pothuajse në nhije, dhe kjo lënje në nhije praktikisht e kishte vendosur popullin ton në një situatë krejtësisht të errët, domethënë të pa perspektivë, madje të pa shpresë. Në mesin e këtyre zhvillimeve, më kujtohet kur ish kryeministri britanik asaj kohe Tony Blair gjatë vizitës në kampin e refugjatëve thotë që ju duhet të keni durim sepse kjo luftë ka të involvuar dy palë, por se ka vetëm një fitues dhe ata fitues jemi ne. Ishte, mendoj që shprehja më e mirë e mundshme që një burrshtetas i cili shihte dritën në fund të tunelit, po u jepte shpresë, po u jepte zemër, po u jepte kurajo njerëzve të cilët kishin humbur çdo gjë. Njerëzve ndaj të cilëve nuk ekzistonte as ligji as e drejta, nuk ekzistonin as teoritë politike për cilat shumë dietarë sot e kësaj dite flasin. Kontradiktat për konfliktin ose luftën ishin tashmë prezente në qarqe të ndryshme politike gjithsesi, por ishin bërë objekti të trajtimit edhe nga kuptime të ndryshme akademike, nëse ka të drejtë të intervenohet apo nuk ka të drejtë, nëse lejon Karta e Organizatës Kombeve të Bashkuara ose nuk lejon, nëse do të kemi blokada nga shtetet të cilat ishin kundër tjera, por se mendjet e ndritura të botës asaj kohe gjetën një shteg ose një klauzol e cila dhe sot e kësaj dite diskutohet, ato që ne në shkencë njohim si sui generis, ose interpretim sui generis, që nënkupton pra për këtë vend duhet të gjendet një shteg i veçantë, një shteg i cili nuk ka qenë i njohur deri më tani, dhe se për të arritur deri atje na duhet patjetër që të kemi intervenimin, përfshi dhe intervenimin ushtarak, sepse të gjitha mjetët diplomatike deri atko ishin shtjerur dhe se regjimi i Miloševićit absolutisht nuk kupton të gjuhën
gjuhën e marrëveshjes. Ekzistonin dy kampe, kampi I cili ishte pro intervenimit, në fakt ishte ai në radhë, po ishte ai që ishte kundër dhe që para vetës dhe para procesit vendoste shumë pengesat në natyrave të ndryshme, duke filluar nga autorizimi I intervenimit që duhet të një akt që kalon nëpër Këshillin e Sigurimit për të autorizuar një forcë për të ndërhyrë një shtet sovran tjera. Por dhe kampi që ishte pro intervenimit dhe me një mbretësi të jashtëzakonshme në rezolutën paraprake, jo në këto 1244-shin, po në rezolutën paraprake kishte vendosur një klauzol shumë interesante, e cila në mesjera shtoshte që ne u bëjmë thirrje palëve që të ndalojnë luftën, të ulen në tryezën e bisedimeve dhe të gjejnë zgjidhje për konfliktin. Në të kundërtën, komuniteti ndërkombëtar do të përdor të gjitha mjetet e nevojshme. International Community will use all necessary means. Do të thënë ishte një klauzulë që në gjuhën angleze nuk kupton, që në gjuhën shqipe nuk kupton se nëse ju nuk uleni me I zgjidh problemet përmes dialogut, ne do të përdorim secilin mjet të domosdoshëm ose all necessary, të gjitha mjetet e nevojshme për t'i dhënë fund konfliktit. Dhe kjo praktikisht u dëshmua që të jetë si shteg për intervenimin e ardhshëm, për që kampi I NATO-s I udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës mori si justifikim kuptimin që ne nuk na duhet një autorizim enkas të shkojmë prapë tash në Këshillin e Sigurimit, sepse ishte evident fakti që Këshilli I Sigurimit nuk do të lejonte intervenimin. Dhe mbi këtë arsyetim pra ndodhi mrekullia në kuptimin e intervenimit, ndodhi ajo që më së paku besoheshte, sepse fundja fundit, unë prapë e them si dëshmitari atyre kohëra, si I ri, si student, ndoshta nuk ka mundur të shoh ëndrat më të bukura në formën e tillë çfarë Kosova e pas çlirimit po ofronte. U tha në deklarimet e zyrtarëve amerikan që është bërë shumë në Kosovë dhe që e ardhmja pret Kosovën në integrimin në strukturat euroatlantike. Si jemi pas 20 vjeteve drejt këtyre proceseve? Mendoj që koha prej pavarësisë deri në ditët e sotme ka qenë periudhë që mund të përshkruhet si periudhë e mundësive të jashtëzakonshme dhe arritjeve modeste. Dhe po them një gjë, procesi I krijimit të shteteve nuk është procesi I të shkruarit, sepse sikur procesi I krijimit të shtetit të jetë çështje e shkrimit, popuj dhe grupe të ndryshme etnike për çdo ditë do të ndërtonin shtetin. Në diçka ne po e marrojmë, po e bëjmë një kushtetutë, po hartojmë akte tjera dhe konstatojmë se kemi përfunduar punën. Jo, më shumë se as projekti I krijimit të shteteve është çështje e faktit, dhe këto fakte nënkuptojnë ndërmarrjen e masave dhe të veprimeve për ta bën shtetin ekzistent, për të ndërtuar një sistem të konsoliduar në kuptimin juridik në radhë të parë, dhe për ta bërë ato po ashtu pjesë të botës së civilizuar. Nga pavarësia deri me sot mendoj dhe nuk kam asnjë dilemë, që kemi mbërri shumë edhe përkundër dilemave, përkundër kontestimit të vazhdueshëm juridik ndërkombëtar, që nuk është problematike e vogël. Megjithatë Kosova ka arritur të konsolidojë sistemin e saj të brendshëm me shumë problematika të deri tashme, ndonë se mbetet rrugë e gjatë përpara, rrugë që nënkupton pra një vullnet të madh politik, të ngjashëm çfarë ishte në kohën e çlirimit, por kësaj radhe jo ndoshta për ta çliruar ato, por për t'i dhënë kahjen e duhur vendit që të hapëroj dhe të ecën bazuar në dispozita dhe në ato që ne në kuptimin shkencor I themi shtet ligjor dhe shtet I së drejtës. Profesor, me fal duhet ju ndërprej, sepse kemi një linje të drejt për drejt nga aeroporti I Prishtinës, ku në fakt ish presidenti Clinton përfundon vizitën dhe kemi pamje të drejt për drejta ka takimin e fundit me kryeparlamentarin Veseli. Shohim pamje të drejt për drejta nga aeroporti I Prishtinës, në takim ish presidenti Clinton me kryeparlamentarin Veseli. Nuk e di nëse do të kemi ndonjë prononcim për media, apo janë thjesht vetëm pamje? Shohim edhe shtrëngimin e duarve në mes ish presidentit Clinton dhe kryeparlamentarit Veseli. Congratulations. This is a great day, and you should be happy, you should be proud, and you should be confident facing the future.
And look, everybody's got problems and everybody's got challenges. But you have a vibrant democracy, you have a good record of continuing to make progress and improve. And you're one of only 4 countries that's had no negative growth since the financial crash in 2008. That's worth something, and that tells people that there are serious people here trying to make good things happen. And look, that's more important than all the details. Just have smart people who work hard, who try to make good things happen, and more good things than bad things will happen. It's not a complicated message. This is a day for celebration and rededication. Mr. President, God bless you and the United States. Thank you. Thank you. Thank you all. Thank you, everyone. Thanks, guys. Let's go, guys. Come on, guys. Thank you. Kemi ndje kur kështu transmitimin e drejt për drejt nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, pa një deklaratë të shkurtër të ish-presidentit Clinton, i cili tha që duhet të jeni të lumtur, duhet të jeni krenar me gjithë atë që është arritur në Republikën e Kosovës. Secili vend ka sfida në krijimin e shtetit, mirë po edhe përkundër sfidave Kosova si një vend i vogël, po ecën përpara në rrugën e saj drejt zhvillimit. Unë vazhdoj të jem këtu me profesor Hotin dhe do të vazhdojmë të flasim tutje për 20 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë, pa me dhe deklaratën e fundit e ish-presidentit Clinton, u shpreh krenar me gjithë atë që ka parë sot në Kosovë, dhe po ashtu tha që Kosova është një vend i vogël, mirë po që ka një të ardhme të ndritur. Gjithsesi, mendoj që mesazhet e presidentit, ashtu siç është, mendoj edhe logjika dhe diskursi amerikan që shpërfaqet përmes asaj thënies së vjetër që amerikanët përdorin, to believe in yourself that you are the best. Besoni në veten tuaj që ju jeni më të mirët, në kuptimin që janë disa vlera të përgjithshme, janë disa vlera universale që udhëheqin SBA-n si popull, dhe bashkë me SBA-n edhe shumë shtete të tjera të cilat ndjekin trendin dhe diskursin amerikan. Kosova nuk mund të bëjë përjashtim, sepse rruga e krijimit të shtetit dhe rruga e lirisë së saj, bashkë me rrugën e zhvillimit të Republikës Kosovës, është e përbashkët, dhe pasi dile mund të konstatoj që edhe liria Kosovës ka 2 bashkëpronar, ose ka Kosovën në radhë të parë, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke mos harru këtu edhe vendet të tjera mike. Sido që tjetë, mendoj që projekti i shtetbërjes nuk është, ose nuk mund të prezumohet se është kompletu nga akti i shpalljes, por se kjo liri dhe ky bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës më shumë se kaq që nënkupton edhe përgjegjësi dhe obligime për burrshtetasit tanë, për autoritetet tona, madje për secilin qytetar që ti del në ndihmë, që të ndihmoj procesin dhe që vërtet ta përmbyll tërë projektin e krijimit të shtetit të Kosovës. E thash edhe i herë, ka shumë suksese në rrugën e shtetit, në rrugën e krijimit të shtetit, si kundër që ka dhe shumë punë dhe detyra që na presin përpara. Mediat të ndërkombëtare po ashtu i kanë dhënë fokus të veçantë sot 20 vjetorit e çlirimit të Kosovës. Kemi parë një numër të madh të mediave që kanë përcjellur këtë ngjarje. Ajo që është theksuar në raportet e tyre është përmendur fakti se pothuajse në asnjë vend të botës nuk ka shtatore dhe buste të vendosura për njerëz që ende janë gjallë, siç është rasti me Kosovën, ku kemi shtatorën e ish-presidentit Clinton dhe të sekretares Madeleine Albright, e cila tani më është vendosur sot në kryeqytet. Si mund të shpjegohet kjo? Kosova një vend i vogël, një mik i madh i Amerikës, dhe që ndëron njerëzit e saj të cilët na ndihmuan, njerëz të cilët ende janë gjallë. Unë, me neta ju e dini që dhe kurdo që më njetë, dhe në dinë për nga natyra që jam kogja prezent në komunitetin ndërkombëtar, qoftë në institucionet të ndryshme akademike, po edhe politike, dhe unë mbas edhe pajtoj me konstatimin që vërtet është rast i veçantë, është presedan, në kuptimin pozitiv, që ndërtohen bile me dilemat të tilla, me fjalimet të tilla, jam gjend shpesh herë në për universitetet të gjithë, qoftë në Evropë dhe edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por si kundër që është rasti veçantë për të pasur përmendoret e tyre, mendoj që është rasti veçantë edhe mënyra se si u trajtu Kosova, dhe mënyra se çfarë rreziku i u nënshtru, dhe me thënë që mund të them pasi dilemë, që si popull dhe si Kosovë, dhe me thënë u gjendëm para situatës së shfarosjes totale.
Mbi këtë bazë tashmë, Presidenti Clinton, sekretari Albright, generali Clark, Tony Blair, kryeministri Tony Blair tjera, nuk janë më vetëm autoritete politike, të paktën në dritën ose në prizmën se si shohin kosovarët, por janë ata të cilët siguruan mbijetesën, të cilët siguruan ekzistencën e popullit Kosovës. Unë nuk besoj që mund të ketë një autoritet tjetër për të cilin duhet jemi më mirënjohës se sa ndaj këtyre autoriteteve. Mendoj që ua kemi pasur borxh, dhe këtë borxh po ua kthejmë tani. Është një nder modeste sepse ata meritojnë shumë më tepër, po them edhe një herë sepse nuk flisnim për proces politik, po për pengesat aty për atyshme, por në pyetje ka qenë ekzistenca e tërë popullit dhe unë jam krenar me popullin tim, me autoritetet tona që vërtet këtë borxh po ua kthejnë në mënyrë më të mrekullueshme. Faleminderit, ne do të vazhdojmë tutje edhe me një lidhje tjetër të drejtë për drejtë. Tani do të kalojmë në Berlin, ku atje kemi gazetarin Besard Galica, i cili do të zhvillojë një bisedë me ambasadorin e Kosovës në Gjermani, Becufaj. Besard, linja për ju. Faleminderit Menet, përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Gjendemi në Berlin përkatësisht ke porta e Brandenburgut. Jam këtu me ambasadorin Becufaj, me cilin do të bisedojmë, pasi që edhe ka organizuar që sonte do të festohet 20 vjetori i çlirimit të Kosovës këtu në Berlin. Ambasador, urime 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Urime edhe për ju, faleminderit, përshëndetjet për gjithë shikuesit e televizionit publik, për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës nga Berlini. Atëherë fillimisht para se të flasim për organizimin cilin e keni bërë, lutem, si e përjetuat 20 vjetor dhe çfarë do të thoni për Kosovën 20 vjet pas luftës? Plot emocione, në fakt edhe me datën 23 mars, kur NATO kishte filluar para 20 vitesh sulmet ajrore kundër forcave të Miloševićit, ne kemi pas një taquaj ashtu fushat më shumë mediale, ku krerët e shtetit, presidenti Thaçi, kryeministri Haradinaj, kanë qenë pranishëm në mediat mëdha gjermane. Sot kemi po ashtu mediat gjermane shumë të fokusuara me çështjen e Kosovës. Kemi një koment të ministrit të punëve të jashtme, zotit Pacolli, në njën prej gazetave më prestigjioze gjermane në Die Welt, me fjalët falemderit nga Republika e Kosovës për Gjermaninë. Në mbrëmje sonte, këtu ka shi nesh prapa tek porta e Brandenburgut, në një kulm, themi ashtu, me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do ta festojmë 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Ka qenë ide edhe projekti i yni gjithë ambasadës që këtë ditë edhe këtë datë të shënuar ta festojmë edhe në Berlin, për arsye sepse Kosova deshem s'deshem edhe për Gjermaninë edhe për Berlinin paraset një lloj emocionit veçantë, jo vetëm për faktin që në Gjermani kemi rreth 400.000 qytetar, po edhe për faktin e thjeshtë që Gjermania pas luftës së dytë botërore në fakt për herë të parë u fut në një luftë kësaj radhe, në luftë për çlirimin e Kosovës me aleatet e saj nga Aleanca Veriatlantike. Ambasador, në sonde do të marrin pjesë emrat e njohur të politikës, ish politikan të njohur gjerman. A mund na përmendesh ku do të jetë mysafir? Në një emër më të theksuar. Ne kemi bërë thirrjen ose ftesën ta quaj ashtu klasike, domethënë që e bën çdo ambasadë. Kemi dërguar mjaft ftesa, po jemi goxha të befasuar që kemi një rezonancë jashtëzakonisht të madhe. Domethënë ftesat u kanë shkuar të gjitha institucioneve relevante gjermane, u kanë shkuar të gjitha përfaqësive shtetërore në Berlin, që janë rreth 180 dhe kemi të konfirmuar më shumë se 200 mysafir, po ashtu edhe nga komuniteti ynë këtu. Kemi përfaqësues nga zyra e kancelarës këshilltarët e saj, kemi nga Ministria e Punëve të Jashtme e Gjermanisë, nga Ministria e Mbrojtjes, kemi të konfirmuar pjesëmarrjen e Wolfgang Ischinger, kemi të konfirmuar pjesëmarrjen e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Berlin, zotit Grenell, dhe kështu me radhë. Do të përpiqemi që në kuadër të asaj që quhet mundësi, domethënë që të jemi sa më mikpritës edhe ta shënojmë këtë ditë, sepse është sa e rëndësishme për ne, po aq edhe për Berlinin dhe për Gjermaninë. Ambasador, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju, përshëndetje në Kosovë. Atëherë dashur shikues dhe kolege Menet, ne mbrëmja e organizuar nga Ambasada e Kosovës këtu në Berlin për ndërtën 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës do të fillojë në orën 19. Ne natyrisht që nëse sonte jo natyrisht pasi që ka pasur ngjarje të shumta në Prishtinë, duke pasur parasysh që kanë ardhur
ikonat e çlirimit të Kosovës, zoti Clinton dhe zonja Albright. Unë do të përpiqem ndoshta edhe sonte brenda edicionit të lajmeve, por gjithsesi edhe nesër brenda 19:30 të RTK-s të sjellim edhe këtë ngjarje të sonte këtu në Berlin. Besart, faleminderit për këto informacione, ju përshëndesim edhe ne këtu nga Prishtina dhe urojmë që të kaloni mirë në aktivitetet që ka organizuar Ambasada e Kosovës në Gjermani përnder të 20 vjetorit të hyrjes së forcave të NATO-s në Kosovë dhe çlirimit të Republikës së Kosovës. Sigurisht që edhe Gjermania vazhdon të ketë rol kyç për Kosovën, pasi që patëm lidhje nga Gjermania do të vazhdojmë me rolin që tani Merkel dhe Macron kanë për dialogun. Jemi edhe në minutat e fundit, do doja të ndalesh edhe të kjo temë. 20 vjet pas çlirimit të Kosovës, mund të presim finalizim të dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë. Ndoshta para se japim përgjigje kësaj pyetje, më lejohet si një lloj divergjencë në kuptimin e ngjarjes që zhvillohet. Pak më herët një koleg im i cili është domethënë në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Gjermanisë konfirmoi pjesëmarrjen e tij në pritjen e sotme, në organizimin e sotëm, do të thotë që simbolika e 20 vjetorit Kosovës e shënuar tek porta e Brandenburgut, po shpresojmë që do të bartë edhe mesazhin që bartë kjo port, do të thënë një ndarje historike mes këtyre dy vendeve, dhe që në demokraci tash po sjell unifikimin, do të thënë një port që dikur shënonte ndarjen tjera, sot flet për unifikimin e Gjermanisë. Prandaj kjo simbolik po shpresojmë që do të përcjellet edhe në rastin e Kosovës. Nisur nga fakti që, siç thatë edhe ju, domethënë gjermanët dhe francezët si duket kanë marrur vërtet seriozisht mbi supet e tyre që është e arritjes së zgjidhjes përfundimtare ose të asaj që ne i themi normalizimi i raporteve, sepse mendoj që nuk është termi i duhur mbase të vritet për zgjidhjen. Mendoj që këto rrethona tashmë kanë ardhur si rezultat i brishtësisë ose i qëndrimit jo krejtësisht të qartë, pozitës jo krejtësisht të qartë të Brukselit zyrtar, dhe Gjermania, Franca si dy akter kryesor të politikës evropiane, mendoj që po provojnë të japin një impuls të ri, një shtytje të re, një procesi që tashmë konsiderohet që ka stagnuar. Unë nuk kam asnjë dilemë që po shkojmë, jemi në rrugën e duhur, sepse nuk mund të imagjinoj një veprim gjermano-francez pa një mbështetje ose pa një koordinim shumë të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë dua të besoj që shumë shpejt ose në terma afat shkurtër, nisur nga objektivat politike të dyja vendeve, mendoj që do të flasim me terma konkret për dhënje fund ose përmbyllje të këtij kapitulli të konfliktit shekullor mes Kosovës dhe Serbisë. Kanë mbetur edhe pak ditë deri te takimi i Parisit, i cili pritet të mbahet me një korrik. Kemi parë deklarime që një takim i tillë mund të dështoj. Prisni që të kemi një takim dhe të kemi ndonjë qartësi të asaj se si do të ecë tutje me dialogun. Jo, nuk mund të dështoj. Mendoj që këto janë retorika politike të cilat bëhen nga palët, ndoshta për të përfituar sa më shumë, sepse dihet mirë filli që qëndrimet janë diametralisht të kundërta. Dhe deklarimet publik që nëse pala tjetër nuk është e gatshme të bëjë kompromis, atëherë praktikisht nuk kemi se për çfarë të udhtojmë në Paris. Mendoj që janë vetëm një lloj turysnie që bëhet nga njëna respektivisht pala tjetër. Por se përtej këtyre deklarimeve mendoj që Parisi do të jetë një shtytje shumë më e fuqishme se sa Berlini, sepse jo për faktin, për fuqinë politike, duke mos dashur të minimizoj rolin e Berlinit, por për faktin e një kontinuiteti që ka vazhduar që ka filluar në Berlin, do të vazhdojë në Paris, sipas bindjes sime shumë shpejt do të përfundojë në një qendër tjetër, dhe ajo qendër do të jetë Washingtoni. Do thotë kjo që bazohet kjo në letrën e presidentit Trump apo në rrjedhën e gjitha zhvillimeve që po ndodhin? Që të dyja, sepse fuqia politike amerikane në veçanti për rastin e Kosovës është e pakontestueshme. Dhe nëse kësaj i shtojmë edhe rrjedhën ose ngjarjet të cilat pasuan këtë letër, është krejtësisht e besueshme që këto dy qendra do të bëjnë të gjitha përgatitjet për t'i dhënë vullën përfundimtare në SBA. Është e pritshme, domethënë, që të ketë edhe obstruksione të ndryshme ose tentativa për ta penguar këtë proces, sepse në veçanti për leadershipin në Beograd është e komplikuar
për shkak të pozitës së tyre, pozicionit tyre strategjik pro lindjes ose pro përëndimit. Megjithatë mendoj që edhe serbët janë definitivisht të interesuar për të përfituar sa më shumë në rastin e parë, por gjithsesi për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare problemit. 20 vjetë pas luftës, si e shihni Kosovën në raportet apo marrëdhëniet ndërkombëtare, duke pas parasysh edhe këtu presionin e vazhdueshëm të Beogradit zyrtar për pengimin e Kosovës në antarësimin e organizata të ndryshme ndërkombëtare? Mendoj që mund të flasim për suksese, sepse fundit tash 20 vjet pas luftës Kosova ka një përfaqësim solid ndërkombëtar. Ka provu kohë pas kohë të bëj hapa të duhur, ose të shkojnë në drejtimit të duhur për ta përmirësuar imazhin. Është ballafaqur me probleme të natyrave nga më të ndryshme, dhe unë më të vështira do të i cilësoj ato që vinë nga brenda, sepse siç thash pak më herët, si asnjëherë në histori, Republika e Kosovës nuk ka pas mbështetje kaq të gjerë ndërkombëtare. Pra sot po flasim për shënimin e 20 vjetorit në Berlinin zyrtar, një qendër që dikur nuk pranonte absolutisht rrethanat e krijuara në Kosovë, ose flasim për mbështetjen e Parisit etj. Nëse kemi parasysh pra që kemi një mbështetje të një game kaq të gjerë të vendeve ose të partnerëve, vërtet do të mund të bësh, do është mëkat që nuk është bërë shumë më tepër, dhe të kënaqemi me rezultatin çfarë aktualisht kemi. Justifikimet që gjoja Beogradit zyrtar po e pengua ka, mendoj që vërtet janë të nivelit, jo të duhur, jo të kënaqshëm. Mendoj që nuk do duhet kishin vend në këtë sfond, sepse fundit ne jemi në luftë diplomatike, dhe nga pala tjetër nuk mund të presësh asgjë tjetër për pos që të bëj pengesa. Statë pengesë të paraqisin edhe vende që nuk e ka njohur ende Kosovën, një fushat të madhe bën Rusia, ka vende që pengojnë Kosovën në shumë fusha. Gjithsesi, por ka do të thënë numri atyre vendeve që shtyjnë Kosovën është shumë më i fuqishëm, shumë më i madh, dhe në vendet të saktuara mendoj që vërtet nuk kemi bë punën e duhur. Nëse Rusia ka ndikim ta zëm në disa vende në Amerikën Latine atje, të vendet kryesisht diktatoriale, Franca dhe Parisi zyrtar kanë ndikim të jashtëzakonshëm në vendet e Afrikës, të cilat edhe sot e kësaj dite nuk po njohin Kosovën. Mendoj pra që nuk kemi kryer detyrat tona të shtëpisë, në mënyrë të duhur, në mënyrë që të kishim sa më shumë njohje, të kishim më shumë reprezentim juridik ndërkombëtar, të përmirësonim imazhin ton, sepse fundit, do thënë për kohë të gjatë, madje edhe sot e kësaj dite, sa herë që flitet për Kosovën në çarqe të ndryshme ndërkombëtare, imazhi i parë që del parasysh është lufta. Dhe mendoj që kësaj praktike duhet t'i japim fund, duhet të hapim dyrë dhe shtigje për të promovuar vlera. Shihni këto ditët e fundit me një grup djemësh e vajzash të reja, do të thënë Kosova po përfaqësohet në mënyrë të jashtëzakonshme në sport. Ngjashëm do duhet të hapim dyert për kulturën, për personalitete të veçanta që vërtet janë të gatshëm t'i japin shumë vendit. Unë pres që të ndryshohet logjika dhe diskursi politik në Kosovë për ta bë Kosovën më të mirë, për ta bë Kosovën më pozitive në Komitetin Ndërkombëtar dhe përfundimisht për ta dërguar atje ku edhe ka vend. Cili duhet jetë fokusi tash tani më do të hymë në dekadën e tretë. Në çka duhet të fokusohemi, ç'tecet tutje? Ne themi gjithmonë edhe në diskursin politik, po dhe në akademik, që shtetet demokratike i bashkojnë disa vlera të cilat konsiderohen që janë vlera universale për kohën tonë. Dhe këto vlera nënkuptojnë sundimin e rendit dhe të ligjit, promovimin e demokracisë, respektimin e të drejtave të njeriut pa asnjë lloj dallimi dhe promovimin e zhvillimit ekonomik si një dimension që i jep secilit mundësi që të ketë jetën e lumtur ose jetën për cilën ndron. Mendoj se çfarëdo diskursi ose për çfarëdo teorie, para këtyre teoremave do duhet binte poshtë dhe Kosova vërtet t'i ndiste këto objektiva për të siguruar një ardhmë më të ndritur për qytetarët e vet. Profesor, faleminderit që ishit sot në këtë emision special në shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së forcave të NATO-s në Kosovë. Faleminderit edhe një herë edhe juve dhe më lejoni pra që në fund krejt edhe juve edhe gjithë shikuesve të Radio Televizionit Kosovës të uroj 20 vjetorin e pavarësisë së vendit.
Faleminderit, të nderuar shikues, ne këtu përmbyllim transmetimin e drejt për drejt. Transmetim ky i nisur që nga ora 7 e mëngjesit dhe që ka vazhduar deri me tani në orën 17. Kemi sjellur gjatë gjithë ditës të gjitha ngjarjet në transmetim direkt në kohë reale, po ashtu kemi sjellur transmetime të drejt për drejta nga të gjitha komunat e Kosovës. Pas pak do të sjellim edicionin e lajmeve të orës 17. Po ashtu në orën 17 është paraparë të mbahet edhe konferenca ndërkombëtare për sigurinë, që konferencë kjo e cila do të mbledh njohës të çështjeve të sigurisë përfaqësues politik vendore ndërkombëtar, të cilën do ta bëjmë transmetimin e saj, do ta bëjmë drejt për drejt. Kjo konferencë do nis pra në orën 17 dhe do të përfundojë në orën 19:30. Unë ju falenderoj që keni qëndruar me Televizionin Publik të Kosovës dhe me emisionin special në shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së forcave të NATO-s në Kosovë dhe çlirimit të vendit. Mirupafshim në emisionet e radhës.